Hello yje, e jani me mua të shkojmë të mbledhim mall së bashku te Salisbury Orchards, e cila ndodhet në Philadelphia në New Hope. Për mua është herë e parë që po shkoj në një farm për të mbledhur mall, dhe duke qenë se këtu në Amerikë është shumë famous, pra të gjithë njerëzit shkojnë në fundjavë dhe mbledhin mall, atëherë vendosa pse jo që të shkoja me Ryanin dhe me Olenin. Siç mund ta shikoni shumë qartë, Oleni dhe Ryan janë ata të cilët janë gjitur në pemë për të marrë mallet, dhe këto mallet e verdha janë të preferuarat e mia. Mua duke tentuar të ha një mall, por Ryan ishte si ata policët nga mbrapa, mami duhet të paguash përpara se ta hash, por nuk kisha asnjë problem pra mund të konsumoje gjatë kohës që i mblidhje mallet. Vazhdojmë akoma me mbledhjen e mallëve të mia të preferuara, gjithçka çfarë mblodha, pra si më numëroni vetë gati 5 kokra. Edhe vërtet ishte një eksperiencë që cilën ja vlen shumë ta provoni, sidomos nëse jeni me fëmijë, sepse normalisht ata kënaqen më shumë se sa ju. Tu kthyer përsëri tek ferma, kemi përdorur këtë traktorin i cili ishte falas dhe bënte transportin nga pemët e mallëve tek vendi ku ndodhej marketi. Atëherë te marketi vendosëm që të merrim këtë apple juice, që ishte si tip granite, pra me akull, dhe ishte vërtet shumë i mirë, 10/10. Gjithashtu ky donatsi, do doja që të haja këto donatsi çdo ditë jetës time, ishin vërtet fantastik. Këto apple chips ishin vërtet shumë të mira, nuk kisha provuar asnjëherë në jetën time chips nga mallet, por kush e ka shijuar më shumë këtë eksperiencë te ferma, i cili është Ryani. Bëjmë ndalesë së shkurtër te marketi i dytë që ata kishin për të marrë një lëng të freskët mallet, të blini mall të cilat ata i kanë mbledhur më përpara. Faleminderit shumë që ndoqët këtë video, mos harroni që të bëni një follow në Instagram. Bye.